të rikthyer në bangat e shkollës gjimnazistë të klasave të 10-ta dhe të 11-ta në bashkinë e Vlorës, vlerësojnë mësimin fizik në shkollë. Gjimnazistë Alim Xhelos të vitit të parë e shohin rikthimin të domosdoshëm pasi sipas tyre çdo lëndë mësimore është më e perceptueshme drejt për drejt në klasë. Për uan të vë ata shprehen. Kemi vetëm 2 ditë që jemi kthyer në shkollë. Dhe mendoj se është një gjë tepër e mirë për ne. Gjatkohë që ne kemi qenë online, jo të gjithë futeshin në mësim, jo mësimi kuptoi mirë dhe dihet që kur jemi në ambientin e shkollës, ora është më e zgjatur, mësuesit na ilustrojnë në tabelë dhe mësimi kuptohet më mirë. Nuk besoj se është e mjaftueshme, pasi edhe gjysmën e klasës së 9 ne kemi zhvilluar online, edhe ka shumë mangësi. Mësimi fizik në shkollë është shumë herë më ndryshe se mësimi online. Është komunikimi i lirshëm, është të gjitha është më ndryshme shpjegimi, konceptimi i mësimeve, është shumë herë më mirë. Ndërsa online rrim dëgjojmë audiot me shpjegimet që bën mësuesi dhe nuk varet i kupton nxënësi apo jo. Një mësim në kushte klase vlerësohet edhe nga maturantët e këtij gjimnazi, të cilët janë kthyer më herët në mësimin në klasa. Patjetër që ka qenë shumë produktiv. Kemi pasur mundësinë që mësuesi dhe të ilustroni mësimin në dras, ndërkohë që në mësimin online nuk e kemi pasur të mundur këtë gjë. Jemi më pjesëmarrës, motivohemi nga njëri tjetri dhe kjo e bën mësimin më produktiv dhe koha është më e gjatë në mësimin në shkollë. Ndërsa në online mësimi ishte i kufizuar, duke qenë se punojmë në platformën Zoom, ishim 30 minuta vetëm aq dhe kjo normalisht nuk na mjaftonte si maturant që jemi. Ndërkohë këtu koha është më e zgjatur dhe ne kemi mundësi të punojmë dhe ato që kemi mangësi. Mësimi online nuk ka patur sukses, do të thoja unë, por mund të them që mësimi drejt për drejt në klasë është ai që duhet të aplikohet dhe u aplikua, sepse nxënësit i integrohen me njëri tjetrin, por gjithashtu edhe në orën e mësimit mësuesi ka mundësi të shpjegojë dhe të pyesë në të njëjtën kohë. Koha është më e gjatë, është e ditur. Jemi në prag të provimeve të maturës shtetërore. Mendoni që është një kohë mjaftueshme që kur jeni kthyer në klasa për të përballuar këtë proces mësimor para provimeve? Besoj se duhet të jetë një kohë mjaftueshme. Mirë do të ishte të ishim kthyer pak kohë më para, por duke punuar në maksimalisht, besoj se do t'i arrim. Gjithashtu dhe falë punës edhe për kujdesjes të mësuesve tan, besoj se koha do t'jetë e mjaftueshme. Është një kohë shumë e shkurtër për t'u përgatitur për provimet e maturës dhe ndaj kërkohet edhe puna jon, po edhe puna e mësuesve, gjë që është e arritshme dhe po bëhet. Ndërkohë sipas institucioneve shkollore dhe zyrës vendore të arsimit parauniversitar, masat anti-Covid janë në nivelin maksimal në këtë rifillim mësimi në shkollat të bashkisë së Vlorës.